إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله على آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فلندريمت لودريمت أدريمت حمد جاوت بيتن بر الله عز وجل درس صلوات السلام تبرزمت أي درم شبطير محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم familjes së tij, shokëve të tij dhe të gjithë atyre të cilët e ndjekin në rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Allah na bën prej tyre. Amin. Dhe të dashur musliman, tema të cilën do të këshilloja fillimisht vetën ju, vetën time, pastaj do të këshilloj edhe juve, ka të bëj me një fjalë e cila fjalë është më e rënd se sa gjithë qiejt dhe toka. Dhe është më e rëndë se sa gjithçka që ka krijuar Allahu Xhellashanuhu. Ajo fjalë është fjala La ilaha illallah. Ndërsa Allahu Xhellashanuhu për këtë fjalë ka folur në shumë ajete kuranore, po ashtu për vlerën e saj, rëndësinë e saj, që mbulltira e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam na ka porositur në shumë hadithe të tij, me dë vetëmin qëllim që ne sa më shumë të themi këtë fjallë, që sa më shumë të përsërisim dhe mos të largojmë nga goja jonë këtë fjallë, duke e shqiptuar atë me sinceritet dhe me përkushtim. Ndërsa, pejgamberi alayhisalatu wassalam, në disa hadithe të tij, cilat unë do t'i paraqes para juve sot, në mënyrë direkte, na urdhron që ne mos të largojmë nga gjuha jon La ilaha illallah, edhe sa më shumë që mundemi ta shqiptojmë po të njëjtën fjalë. Për vlerën e saj, në një hadith pejgamberi alayhis salam thotë kështu: An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, transmeton Abi Hurairah nxënësi pejgamberit alayhis salam, i cili është i dalluar në shkencën e hadithit, thotë: Kult Ja Resulallah, i thash pejgamberit a.s. duke e pjetur oj dërguari i Allah, men es agun nasi bishifa ati ke jo me lëkijame. Cili njeri, që vive, dhe zë pëllus, shumë është rëndësishme, thot, cili njeri do të ketë më shumë pjesë në shefatin tënd oj dërguari i Allah. Shefati është ndërmjetësimi. Të ndërmjetësoj pejgamberi alayhis salam te Allahu që neve të na falë. A ku bëhet fjalë? Bëhet fjalë për në vendin më kritik, për në vendin më të vështirë, për në situatën më të vështirë që do të kaloj i gjithë njerëzimit duke mos përjashtuar asnjëri. Momenti më i vështirë që çdo njeri do ta tej kalon, patjetër, është momenti i ballafaqimit ton me Allahun për të gjikuar. Subhanallahu. Para mendoj veten tonë, o vëllezër, çdo njeri ta pranoj veten e vet. Dhe para Allahut, çfarë do të gjikohesh? Për të mirësh, për blesh, për të këqija do të dënohesh. Ky moment që ta kuptojmë se sa i vështirë është, është vendi, është momenti, thot Allahu, ku do të ikë nëna nga fëmiju i saj. Që nuk paramendohet nëse ti ke zot, nëna të të lenë ty dhe të ikë. Së paramendohet dhe nëna së pakti. A në këtë moment edhe nëna do të ikë. Edhe ti do të ikësh nga fëmijës, nga prindrit. Çdo njeri i mërzitur, i brengosur, për çështjen e situatën e ti. A para mendoj, në këtë moment, të të bi dikush, dhe të të thot, unë të jam afër teje, mos u brengos.
unë do të ndërmjetësoj për tyve, do të pejkaloj shmirë momentin më të vështirë për jetës, e kësaj botën dhe botës tjetër. Ai, i cili do të nërvi, është kush Muhammedi a.s. Do të në afrohet dhe do thotë mos mërzit, unë nuk iki nga ty, as ti nuk bëjik është gavë. Unë do të ndërmjetësoj për ty. Po, kush do ketë ma shumë nasib në këte ndërmjetësim, cili prej nesh dhe gjonjën e vazhdim. Kallë Rasul sallallahu aleyhi wa sallam, busjeqë Muhammedi aleyhi wa sallam, dhe i tha Ebu Hurejret, lekad dhanen tu ja Ebu Hurejret, alla jes'eleni an hadhe l'hadith ahadun awwalen mink, të ta Ebu Hurejret, asni herë nuk më ka shkuar në mendje që dikush të më pyes për këtë situatë, pra për ndërmjetësimin, në momentin më të vështirë, më kritikë, së më ka shku në mendje se dikush do të më pyes, e sidomos nga ty. Lema rëjtu min hersike alel hadith, kur e shihja se sa i përkushtuar jeti për hadithin shkencën e hadithit fjallëve dhe prëve për jamberit a.s. Atëheru për gjithë dhe tha, es adun nasi bishifa ati jo me lkijamet i menkar, tha, aj që ka mësë shumë ti, do të ketë nasib nga shefati im, që ka mësë shumë ti do të ashtritzoj në dërmjetësimin tim, dhe do të jetë më i lumë të ri, më në dërmjetësimin tim, kush menkar, kush thotë, la ilahe illallah, khalisan min kalbihi au nëfsihi. Ai i cili thot, la ilaha illa Allah, i sinqert nga zemra e ti, me përkushtim në shqiptimin e kësaj fjale. Atër dhe zërë, që amësimi morë në sot, që sa më shumë të themi këtë fjale, mos të largojmë nga gjuha jonë këtë fjalë, se e vetëmja dhe tje që ka mësë shumë ti, do të nëmbëj nasib shefatin dhe dërmjesimin e pejgamberit a.s. dhe shumë e letur dhe zërë. Asa vdes nuk duhet, aska kipjes dhe të qeqë, tu mu zi, tu punu, je ku je, thuj mërë, la ilahe illallah, la ilahe illallah, sa ma shpesht të themi. Nuk bjafton vetëm kaq, nuk është vetëm kaq vlera e kësaj fjale, kjo është shumë e madhe, unë dhe fillim e thash, kjo peshon më shumë, se sa tokat e tjej dhe qdo kryesi ka kryu Zotin, nëse e vendon në peshore, këte fjallë me gjithë kryesat e Zotin, këto fjallë dhe pirandoj të gjitha kryesat e Zotin. Nuk jaftën ka që vlerat e sajë, thot në një hadith tjetër për nësa, men shahide en la ilaha illallah, wa anna Muhammed ar Rasulullah, harram Allahu aleyhin nar, subhanallah. Thot kush për jush thot la ilaha illallah, wa enne Muhammed ar-Rasulullah, Allahu do t'ja bëj haram ati zjarë. Pra, në del, që mënyrë më lehtë për të shputuar nga kush, nga zjarë, dhe për të hirë në gjenet dhe fituar kënaqësinë Allahut, shumë lehtë, pra një prej sebebeve kryesore, që ka atë sa ne e shqiptojmë dhe e themi fjalën la ilaha illallah Muhammed ar-Rasulullah. Në një hadith tjetër, edhe pse vlera e kësaj shumë më e lartë dhe shumë më e madhe, në një vend tjetër do të përfundojmë sa pejgamberi alayhis salam, afdalu dhikri la ilaha illallah, përmendja, për kujtimi më i mirë, pra më mirë që unë dhe ti mundemi të përkujtojmë të përmendim Allah me fjallën më të dashur, më të vlerëshme, më të mirë, që ne kemi mundur të themi Allahut, edhe të përkujtojmë Allahun, qërë të përnë mërësëm, është fjallë la ilaha illallah. Wa afdalu dua, elhamdulillah, nërsa lutja ma e mirë është elhamdulillah. Lusim Allahun e madhë, në bëj nevet, në bëj fëmijet tonë, të bëj bërë muslimanët nga ata të cilët nuk largojnë nga gjuha e tyre, fjallë la ilaha illallah dhe të rëtëmi, o imadhe Allah, në i mërë shpirtrat neve që kemi prezentu familjive tona, që fjala e fund që ne e dërëzojmë frimën le qëtë la ilaha illallah Muhammed Rasulullah, amin. E kullu kulli hadha, estagfirullahi li, velikum, velikum.